Për shembull, një person si Labi me marrë një herë Klodit, të na mu, mi pas ato ti veshësh si femën e kështu, do me thonë, me ta gjujt për orientim seksual. Jo, nuk është në rregull. Veç ap ju duket që kësa në rregull. Qa? Ashtu më tha bo. Veç pak E pranoj, i thash, i thash, a je po, se ma ndalon feja. Qa, qa? Ja thash dhe unë këto jashtë edhe po të një të përgjigje. Okej, pa unë i thash, çfarë, për shembull, unë pëlqejnë femrat, po prapë se prapë jam i idesë që secili me jetën e vet, edhe me byhin e vet bën çfarë dojë. Nëse unë vesh si femër, nëse unë bëj Feja ta ndalon me praktiku. Jo, feja është diçka personale që s'bën në arë këtu hiç mas pari. Po ne jena më shumë të fol për feje se sa për probleme. E çfarë tash në të fol? Çfarë tash në ram kura muhabeti mos përmendim. E unë kërkas jam informacione çka ka ndodhur më. Unë edhe edhe një sen. Një person që të bën me gisht ka ti, e bën edhe me ata që me hek dyshimin prej vetës. Sasa e ka përmend një fjalë nëse ju kujtohet. E di shumë mirë. Ndom trajtimeve diçka. E ka përmend. Sasa e ka përmend një sen. Për orientim dyfish për atë. Po, e ka përmend. E ka përmend. Ka përmend që është keq për tu, a bën veç pak për fort diçka? Ti mund të thonë dikujna "You are gay" kur gjos është në ligj. Tash ti me thonë nuk i du edhe nuk i përkroj ose jam kontra saj, nëse thua ajo është Ai ma pranoi mua, ajo është homofob. Mirë, po. Jam gjithsesi keq kuptu. Nuk mund të dallosh një njeri se vesh. Unë po gjithmonë unë e di edhe botën jashtme, një person që bën me gisht ka ti dhe thekson tepër shumë, ai e bën me hek dyshimin prej vetes. Se e bëre të njëjtin gabim si ai paraprakisht. Edhe më inteligjent. Nëse ai të akuzon ty për veshje femrash edhe për orientim seksual, ti bëre të njëjtën gjë duke thënë se na tha Sasa. Jo, veç pak, jo. A bën me ty pse ti ka shumë vëmendje? Jo, nuk e thash për ofendim, unë veç e hepa mendimin që një person zakonisht që e drejton gishtin ka ti, edhe u bazova te ajo që e ka thonë Sasa për ta. Prapë s'kemi punë. Sido që t'jetë. Prapë, unë veç po them, pse për shembull ai në orë që të veshesh e veshesh e veshesh. Qa ka lidhje? Po pi 3 kila, shtoj 3 kila, veshesh. Në fund fundit me i palto se ki vesh, nuk është ai. Come on. No, bro, po pse më ardh ai të gjithë. Okej, dalim në prime të fol prapë për të njëjtin temë që kena diskutuar para javës. Come on. Me description. Që dush. Keni më penalizohet vetë ai. Jo, po jo për Ta jam tu thonë. Po, në lidhje me një person që s'ja vlen. Deri në flasë. A ishte kaq tema? Ti ke drejtën tënde Po, ta veç për bësh. a ki cigare? Jo. Desh na Ja, më pastru. pasni, 100.000 pas ka jap. Flasi, Po ti A ki na cigare? penalizoj veten. A ke përjetuar ndonjëherë rastin? Për çështje që edhe nuk ja vlen me fol. Dinin tëmë jo. Çka ki provu ndonjëherë? A ke Dinin tëmë jo. ndjen ndonjëherë Ama tradhti? është shumë e Tradhtim. rëndë. Po ty, a të kanë tradhtu ndonjëherë? S'kom vjen me fol për këtë tema që tash. E foli Lëndrimi i ka fol tonë. Po, e pranoj fajin. Po unë mendoj që edhe ti ke faj. Jo, ke, Edhe Edi ka faj këtu. Ai veç po vjen të njohë të cilët zillon ti ke faj. Ti ke faj, po. Amo ti Benita ke përjetu tradhtin? Jo. Pse s'po pyet Gertën, s'po pyet Benitën, a kena me rrallë. Se kështu, Po a kena me rrallë? Çalli kem O, po më intereson. Po mos ma Po, Gerta, personalizo. jo, Po të ti je Gertës- njeri Gerta bëj pyetje, këtu. Gerta I Gertës bëj pyetje. një, dy, dy. Po ti je njeri Ha, qa do? I Gertës një dy ditë ose jam pyet nëse. Kur ke folur të njëri kështu, qa halli, qa do? Po ç'më po ja Shef pra. sy, po Po mos ja e plotësoj dëshirën. Po ti pse po i vërtet e veshi tani? Jo, unë i bërtita në sy, duke e parë në sy. Ja prish në syt. Ti a shef mirë. Se ky pak s'dëgjon mirë tani edhe s'do shohë mirë. Do më paragjykojë në maksimum. Si s'dëgjoj, Çfarë unë po dëgjoj thoje? shumë mirë. A ke Po të përjetuar pyti, tradhti? të pyti para, Tash ke veç që- përjetu tradhtin. Me ju Po, e ka Gertën s'muj përjetuar. se Si e Qa ke pi foli ballafaqu? po ndodh diçka. E, a mundet një moment, sepse sa po tha një Një sekond, sa informacion të me folë rëndësi. Gerta, të folë Gerta. Po, pra sa po tha një informacion Alba, me të fol. rëndësi. Okej. Okej, për 5 minuta. Atër, Gerta, ke përjetu në herë tradhtin? Po, e kam përjetuar. A do e dëgjojmë tani pak A ke qef me foli fije ma Si e shumë? ke ballafaqu? Po në qo se e lën ti? Si jam ballafaqu? Okej. Jam ndjerë keq, po se kam marrë personale, sepse në fund të fundit Se ke marrë personale, Po, me se tradhtu kam ty marrë se marrë personale. Prit më të shprehet, o, ti nuk ke bërë. Ora ka nuk e mundësi kam marrë lën flas. personale, se të tradhtoj nuk shprehet. do të thotë që ti s'ke vlera. Është Jo. problemi i personit Si e që ke ballafaqu? nuk di të jetë korrekt Si e apo marrë të, Unë besoj të jetë nëse- besnik ndaj personit që ka lidhje. Më varet Si e që ke marrë personi vesh? po... Prisni pra ta shprehet po, vetë. Ore, lënë se ti si ti si të A jeni lënë. duke i ndërhy Gertës? Po ti i të ndërhy. Fajsoni. Hy Gerta. Ma ka të marrë vesh. Vetë? Si? Ma ka thënë vetë. Vetë. U. Po si? Si, si. A ke problem me fol për momentin, si ta ka thënë? Që të them? Të dushti. Si ma ka thënë? Po. Që këto janë detaje që nuk... Po mirë thuj që mund është me thonë. Po që të them, për ja, këtë po them. Arsyeja. Faleminderit për sinqeritetin edhe kaq. Faleminderit. Eksakt. Hygerta, unë nesër do të kem podcast me shkurtën e me ty, do më vish nesër në podcast, ne jemi të eliminuar të javës, dhe doja kësaj jave të baj podcast. Jemi të nominuarit, të eliminuarit. Arrova. Dhe doja ta bëja podcastin, sot do kem Arditin, edhe Nailirin. But I not understand. Nesër ty edhe shkurtën, mbas nesër Ibrën. Dhe le nga fundi. Mbas nesër i bie. E di ça podcasti, se jam bashkëpunim me vllain e madh. Petullat e Albës. Është koha. Petullat e Albës, po tema e podcastit. Për jetën tënde po jo çdo gjë. Normale. Kohën si koha, është bërë shumë normale, nuk është më në ua. Detaje patjetër që me të ndjej njerëzit, e ke parasysh ti podcastin. Po jo rrëfimi tamam i joti, se ti do japësh kur e jep rrëfimin. Po kjo do merret, do futet edhe te rrëfimi. Edhe jep atë bumin të. Një levone tash. Jam shoku, e bëjsha vëllai vetëm qysh, është e mujshme që ti nen pigu të vjen një femër edhe pa. Nërë kam, po. What the fuck, kishte ja thy dorë më një. Veç fakti që, okej, është konsumimi, më e kuptu, se ka, ka avancu, po apet, sa apet, unë e rrinë atë bazën tem që njerëzit në viteve 90-ta janë janë kriju për një epokë tjetër, por që është tjetër epokë. Se ka ka edhe atë burrnin mrena veç me nejt lojale, ka ka burrni, për zotin. Ka burrni. Por funi funit unë s'di, këdo që ta kesh o vlla, hm? ka ardhi kohë që ti këdo që të kesh për krah, vlla, sot do që të jesh hap Instagramin, vu vu mesazhe. Po e çfarë nuk i Instagrami është digital. Tendenca shumë e madhe, tendenca është shumë e madhe. Do të më kesh shumë e vendosur, edhe është shumë easy. Është është no, I don't shumë e thjeshtë. Speak një njeri i vendosur sa do sa si. Instagram s'foli kurr. E di kështu thon ton. Një njeri i vendosur ton. Por ama tradhtia është mas. Po punë po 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 është ingranaggio. How it's ingranaggio, është pjesa principale. Po po e kuptoj. Unë për veti me ngacmu një vajzë në Instagram ose më ngacmu nuk e marr personale kurgjë se as që important. Jo vetëm si se merr për në çfarë kuptimi vëlla se s'po të kuptoj tash ti. Kur ngacmon një vajzë e ka personalisht me ty, si se merr personalisht? Se marr personal se është digital. O e si a si ti do të më shpjegoj tani. Që që të shpjegoj ne. Më nguc dikush në Instagram, nuk e marr kurgjë hiç edhe e injor, e injoroj personin total. Edhe unë kështu jam. Normal. Se nëse më kap kimia është fizik, do të thonë do të më konon me personin edhe me dal me hangër diçka me pi edhe kam afinitet, okay. Po me lujt lojra në Instagram nuk kam kohë se ne deri në 9 ora me fëmijë e kështu një film bi flaj edhe çao, apo Ama dhe s'janë gjëra të sigurta. Unë shembull për vete personalisht që kur u bëra fytyrë publike, S'kam nerva unë. Ja, nerva s'kam. S'kemi si je, si kemi kush je, WhatsApp, kur kja, du të me bo ta kum, du të me bo ta komplimente, si vetëm thjesht me bo komplimente. Nerva, ma. Valla krejt falni që ishte se Hiç po ju besoj. Shumë e bërtit me jetë duke thënë. Po shumica dhe nuk Nuk të duroj dot. Ma mirë real. Mu në Alba nuk duron dot. Jo. Po foli unë e kam zonin shumë Ti nuk je në bashkëbisedim. Po unë isha tu bashkëbisedu. Instagram Ti do vetëm Unë isha tu bashkëbisedu. Krejt Edhe e thënë nga ti e besojmë të gjithë, si ka mundësi. Sa po e bëre? Wow. Mi shkru ko. E mbërtet zërin aq fuqishëm, edhe nuk le Live të story, flasësh okay. pari. Ama kur My work, even my Ja. private life, even my public life, everything is pasha on my phone. ata Është e pamundur. Unë me shku me ngus Instagram ju. Personal, publik, Se më ta kallzu, kum pas Instagramin profesional që s'kum qitë as foto tem deri para verës. Kur kum pasun me një big, e, thash okej, thash në ta në ta din njerëz kum bo foto sen, në ta din se kush jam si persona, u ta. E ja kam nisë me postu qatë herë. Qatë herë ja kam nisë. Shingari. Wow! O din të qysh, e, e nisha vetën, what the fuck. Pastaj. Edhe pritojsha, as m'ja kthy as kurgjo. Edhe kur e kanë marrë Instagramin tem, nuk ku Ti do fshi ikësh, kurgjo. luftë hapur Se mu më me thanë, tua. ku ku uh, mos ke fol, do të më fshi tash. Po. Ja, për aty thash shpirtin ratë e kam se vish, ka thonë sa është çmimi, sa kushton një video. O din, ma shumë ko pas që se sa sa një vajzë që ka fundi po, kanë pas, po nuk ko konë që ja kom kthy, se vetë e kallzova edhe këtë pjesë që. Kur të jam me dikan, që aty lind diçka dhe bisedoj, pritoj me shkru, o zot, me atë, me atë, me atë. Unë edhe kur, kur është puna për shembull mesazh zanor, Zoti ma nuk rrit dot që të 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 të. Unë me telefonat. Ah, unë me voice. Ose kur kam telefonata e maj me kështu me Ata që janë në Instagram, ma shumë ke, se kanë kështu. Like this and fall. Edhe unë e kohë njeh. mirë në Instagram. Imagjino tani edhe pas daljes së Unë veshit WhatsApp e jashtë disi jam, funksionit të ose Albës. dërgoj një zemër, Që ça do ndodhi me mua dhe me ose telefonin. dramë, në rast se zihem, kaq. A mua betës bëj, vetëm telefonat. Jo, Po më telefonat kapi po. nervi që s'ma hap telefonatën, atëherë bëj dramën. Ti, ti, di, d, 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 d. I will give my Pastaj, hand. në mëngjes kjo, pastaj në darkë një zemër, kaq di unë në WhatsApp. Qëre, une, Alba, nëse jam lidhe me një I will femër, give nga- my hand to see konversata me ti edhe Une, Pasha zot, Gjerë, a dy që jam do t'i une? tregoj. Të lutem. Podcasti. Podca po, me rob shtëpie, I will give everything to Do see. t'i tregoj. Une, kur t'jam lidhe, Everything you will give me? Funny. Okay. What do you want? kur t'jam I'll lidhe, think. ë, nuk shkruj shumë. Vesh pak. E tullu me kam me shkru. Amo vjen mbrëmja gjithë e kam Ju një surprizë. do çuditesh. E organizoj diçka, bëj You diçka. will, Dhe wow. dyqysh, më Edhe, shkon edhe. dita të e bosh atë sen. Me këtë Shumë e një aspekt jam vetën sigur. en, amo veç zemra po që dyqysh më vjen mërzit. Lodhet njëri mas 2-3 Po mirë, ditë. pak ke këtë pjesën tjetër. Se mos kish edhe këtë për shembull. Ha? Mos kish edhe këtë pjesën tjetër. Ja, Keq këtë pjesë. puna. A, Po, normal. Ja, këtë pjesën tjetër unë ja shkoj ha dark, Okej. organizoj diçka, pastaj, pas e marr me telefonatës, kerr, veshna, dyqysh. Drama, E, telefonata. e shqon momentin, e, jo veç Po po, ke te intensitet. Po na i hardohet, bre. Tash na i herë duhet me Fillimi thonë. është ai, ai Ajo momenti ndjesia, ajo. kur si Nuk ke e, nuk e thash unë në atë aspekt, unë e thash veç që nuk fokuson atë. Po. Zemër, zemër, zemër. As unë s'kam nerva. Unë ma shumë tele, edhe kështu, më vesh telefonata. Nëse një Ashtu, vjesë okej. ke nerva, Ja, s'kam, hiç s'kam nerva. Si t'jani, si t'jani si me më shkru në e imagjino unë. Block on block, S'moj. block on block, block E on kom- block. Jo se ti ki shoshni, ka ki plot njerëz dhe ti vish në aty më mosh më nejt tani. Unë e, Unë ma shpejt e kry me telefonat. O mami Të, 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 nali, ciao. Puni gjithë ditën me atë telefon. pa i dugu Po i ka ty i kemi të gjitha. Të gjitha, të gjitha, Ama të gjitha. edhe gjatë punës, ti gjatë punës më është me ndërprej punën për me bisedu. Normal. Unë në orar punës ta... Ose për një zemër keni ko ta dërgon. Jo, bes. Okej, Ja, qa kjo, bone, ja, kjo pa. Pas qa një bone, ore, për amo, shembull. Ja, b, b. Një puthje, qa bone, Mja, ose zbukuru nej ditën. snap, të shpejt e shpejt, ose... zemër, një puthje. Amo më janë nis. Kanë ko. Snipe. Vjen, e, a din, ku ku këna mu, po këna... Vjen, po, mendimin sen s'ban. Wow, një ftor Për mendimin tim, një mashkull që s'kujtohet 4 orë me dërgu një mesazh thjesht, Mesazh? ose I don't një like it. puthje, Na, na, aha. Ah, se ka moment. no, edhe, edhe krejt social media ime A është kur t'jam me personin, jam i ngjetë. Totalisht, si Lego. Me ti. Kry. Është me ti. Që Hajt, hajt, se e di Ja, ja. kur e përdor Ja, ja, telefonin, s'ka sa lidhje, shpesh e nuk- përdor nuk i vë dot, telefonin. Se di. S'ka lidhje dhe ka plot njerëz që janë Unë për vete i bëj dramë të madhe, po s'shkruaj 4 orë. për hu. A për te jam shumë e- Per i maschi no, perché io tengo a like. Toni, edhe unë nuk kam nerva fare, solo voglio bisedoj questo ashtu si fare. bisedoja më përpara.